Dita e sotme për besimtarët ortodoks quhet e diela pas Theofanis ose pas ujit të bekuar. Perikopia ungjillore që u lexua në kishat ortodokse përcjell mesazhe të rëndësishme shpirtërore tek besimtarët. Vende të ndryshme, shpeshherë të parëndësishme për njerëzit, në dritën e ungjillit dhe të besimit bëhen të rëndësishme. Betlehemi, nga një qytet i vogël dhe aspak i dëgjuar, u bë qyteti ku lindi Jezu Krishti dhe fama e tij u përhap në mbar botën. Gjithashtu, ardhja e Jezu Krishtit në krainat e Izraelit dhe besimi i njerëzve te Zoti i kthen këto krahina në vende të bukura, se prandaj Zoti nisi misionin shpëtimtar dhe ajo krahinë shet dritën që largon çdo hije të mëkatit, dyshimit dhe humbjes. Besimi në Perëndin i bën njerëzit jo vetëm të pastrojnë dhe shenjtërojnë veten e tyre, por edhe vendin ku jetojnë. Ungjilli i sotëm jep edhe mesazhin tjetër se ndryshimi i njeriut lidhet me procesin e pendimit. Pendimi është veprimi i parë që njeriu fillon të kuptojë gjendjen e tij dhe ndjen nevojën për ndryshim. Ndryshimi bëhet i plot kur njeriu gjen udhën dhe pikën e duhur të referimit. Pikat e referimit në botë janë të shumta, por pika e referimit të pandryshuar në të gjithë historinë njerëzore mbetet Perëndia. Është shpëtimtari, Zoti Jezu Krisht, i cili u trupëzua duke marrë trup njerëzor, duke u pagzuar, vuajtur, vdekur dhe duke u ngjallur për qenien njerëzore. Zoti Jezu Krisht në çdo moment i tregon qenies njerëzore se dashuria nuk mbetet në kornizën e ndjenjes, idesë apo fantazisë, por është realitet. Është dashuri praktike, plot jetë dhe gëzim. Krishti është pika e referimit për besimtarët e krishterë ortodoks që orienton dhe shenjtëron njeriu, ambientin rreth tij, botën, hapësirën dhe qenien e tij.